Suar dashur me Super Bok. Po, Ronaldo, më duhet një gotë, më duhet Ronaldo, një... Ronaldo, më duhet një... Edhe u fejove dashur. Ronaldo. Kur? Trashgohesh. Kur? Ne drinim prap. Qështë kjo, unë së vetëm unë si dikto mua beta. Ronaldo. U t'i gjua një zëj shqe të nga bledi. Kam një pyet e Ronaldo. Dea vjeje, po dea zeqo, na oriento. Nuk tani në fejes, janë që kam ndryshuar. Ja, si gjelozia këtu. Bled mane. Pse u bërë kaq xhelos me? Po, gjeti rastin kur unë isha me Rike Roqin në Korçë dhe në Pogradec, edhe bëri gjëmën. Më tratoj, po unë. Ja, bëja një gëzuar Bled Manes me Super Bok. Kjo bira. Bira që preferojmë gjithë gjatë sezonit të verës për të freskuar dhe për të kaluar kohë më të mirë me miqtan. Ne prezantojmë edhe temën, temën që mezi. Ne vina për të gjithë batutave, ngacmimeve dhe humoreve që nisin gjithmonë trotuarin, për këtë temë u frymëzova nga realiteti, pasi shpesh në përditshmëri vajza të ndryshme që u njoh në punë, në farefis, në shoqëri, më flasin për një fenomen të çuditshëm që duket sikur po ndodh kohët e fundit. Dhe duket sikur rolet janë bërë pak viceversa, pra kanë ndryshuar letra. Vajzat me djemt kanë ndryshuar rolet. Në thonjza praktikisht, pra metaforikisht kështu thuhet. Kjo përse? Çfarë po ndodh pra konkretisht? Meshkujt nuk janë më ato të dikurshmit që kishin guxim të ndalonin një vajzë në rrugë dhe i bënin një kompliment, i jepnin një letër dashurie, i jepnin numër, i rëmbeni zemrën, por sot meshkujt presin që vajzat të marrin hapin e parë. Unë pyet nga presin që pra meshkujt presin që vajzat të bëjnë hapin e parë, por çfarë po ndodh pra duke parë nga pikpamja psikologjike, sociologjike në Shqipërinë tonë të dashur? Po ndodh që meshkujt po presin, gocat presin pra, dhe gjithë mbetën beqare. Po të velen, nuk kthejnë mesazhet. Po Alba. Mund ta marr pak fjalën se përderisa kam kaq citim edhe për herë të parë. Zakonisht me profesorin, po mund ta zënë sot. Po unë llogaris pak vetëm profesorin në jetën time. Po çfarë fushë? Do të përgjigjesh. Tani unë mendoj që ky lloj problemi ekziston sepse nga 100% i meshkujve 50% tani kemi gay, 45% materialista dhe kanë gjel vetëm një 5% që janë tamam halal meshkuj. Po këta janë sondazhe sipas. E fort ishte kjo. 5% meshkuj halal. Kush e vlerëson, e vlerëson. Nga eksperiencat e tua. Flas për të Shqipëri. Nga eksperiencat e tua të gjuajn gate, këta halalët, apo me të realistë? Ajo është pjesa ime personale, jetës time personale. Gjuajtja e fundit, ku çka ka qenë, i mashkull materialist? Preferoj mos e them, është shumë konfidenciale për jetën time private. Po të treguar tani se do të jo treguar jetën time private, për treguar fenomenin në përgjithësi si ekziston këtu në Shqipëri. Kështu që të mos i ngatrojmë shumë temat njëra për tjetrën, se këtu kemi art për temën, jo për album personalisht. Do të bëjë zëdhënse qeveria se ato kanë sjellim këtu. Janë eksperienca personale. Po jemi në eksperienca personale se nuk kemi këtu thjesht për të dhënë mend edhe për të bëjmë si ndodh. Do flasim pak edhe nga eksperienca sa është më bukur. Grupeve të meshkujve, po jo për përqindjen, se askush nga ne se po bën, nuk është i stat për të caktuar sa përqind për tyre. Unë mendoj që 50% janë gay, 45% materialista, edhe 5% janë halal. Po tani, ju tani keni mendime të juja ta një të tuja. Statistika që është me i tjerë ka eksperienca e të tjerë, apo jo? Ta 50% i kanë treguar, shoqet i kanë treguar eksperienca. Jo, nga gjithë meshkuj që egzistojnë në Shqipëri, shqiptarët, flasim. Ti ke parë gjithë tani si del. Po dyshoj. Nuk e thua se vetë gjithë me kushtoj shqiptar. Ne kemi shoqë, kemi kap kashurira, kjo është normale që shumë spërshim. Dhe ti tani e din shumë mirë në vina, me gjithë respektin që kam për gjithë vajzat, po gjithë vajzat brenda ditës e diskutojmë njëra me tjetrën apo jo? Okej. Okay. Trajtojmë pak çfarë kemi një shkëmbë eksperjenca jote, pak eksperjenca e mikeshave të tua. Gjithë femrat se si diskutojmë njëra me tjetrën. Tani trim shtremtë, të flasim drejt, ky është një realitet që ka ardhur. Pse ka ardhur ky realitet? Këtë duhet ta diskutojmë tu që ta zgjidhim realitetin. Është realiteti jot. Është realiteti jot. Ti ke bërë këtë studim për meshkujt. Si e kategorizon veten si femër? Në çfarë kategori jeti si femër? Po nuk do të më jepja disa opsione që do thoja po ose jo për ndonjërin opsion. Po realiste, ti bjesh banalitet shumë i shumtuar, po ta shpjegoj si çka ato veti e kupton? Ja se banalitet, ja leti opsion. Ti prandaj bjesh, prandaj dhe unë me këto epitetet. Po ty pse të shkon gjuha ku dëm dhëmi, mos jesh ti ndoshta pjesë e këtij 95% çit? Që po flasum? Alba, se sa përmenda unë që 50% janë gay, 45% janë materialista dhe vetëm 5% janë Allah, ju me njërë morët flak ragut me njërë, ju jeni rënda ti 95%. Edhe ne mund të në lidhje me ju femrat. Më dëgjove se qëfar thash apo jo? Qëfar jo fronti një mashkuj, kush loj kategorie e femrejti? Më dëgjove se qëfar thash, pëse ragut ka thash për me njërë? Për reagoj ashtu se të të duke se ti shumë ke doshta mbreda ti 95% që për në njërë sa të dim të fjalla ime, se në nuk ju ka të prizorë. Më falë të jo të mirë, 5% e meshkuj janë halal, qërë do të thotë? Halal?
për veten time, si e konsideroj unë, një mashkull, karakteri fort që del në teren, është i punës i fort, i cili siguron për familje, i cili jep përkrahje materiale, financiare, shpirtërore për një familje. Njëri normal. Po kam qef ta përdor fjalën halal. Një vajzë pret një pyetje nga meshkuj, ti je lesbike, ti je materialiste apo ti je halal? Halal. Asnjëra nga këta në fakt. Është një kategori tjetër, do ta them më vonë. Po na i thuaj për zënat çmendë, ndaj kjo është patetike. Nuk kemi nga pensionit, ajo vajzë ka ndëshi nga shtëpia ti mësoj për mend, e mori fjalën që në fillim se harron. Po patjetër, ju nuk do të më ndihmoni, nuk ka. Ne respektuam për shkak të ngjyrës së fustanit, për shkak të stilimit, ka diçka. Edhe të energjisë që mbarti. Tani ti je te kategoria 4 që është, që zota tuash. Jo, e mbaj pak mister për momentin. Po na e thua, na e thua tash të media, ndoshta ha. Nuk po na dini kategori, del keq ajo kategori 4. Ja, do të them pak tu me studion se kam herën e parë, s'kam punë. Jo energjitike, energjike. Se s'po na lejnë, unë do të thoshe që neve dolëm pak fare jashtë nga jo. Unë mendoj për sa i përket temës, okej. Jo, dolëm jashtë, është mendimi im. Okej, mirë, faleminderit. Tani, rase ju jeni me mendimin tim, është puna juaj. Po jo se dolëm jashtë temës. Okej, unë të dëgjova, nuk të thash gjë, nuk të ndërpreva, tani është momenti që të them të fjalën dhe unë të lutam. Po jam ndonjëherë bëj gabime unë si erë që jam ndërpres gabime. Gjithsesi, nëse neve bëjmë një xhiro nëpër, qoftë nëpër plazhet e Shqipërisë apo nëpër beach baret apo edhe nëpër klubet që i shohim këto grupime të çunave 5 aty, 3 aty, 7 aty tutje, edhe zakonisht nuk përzihen goca çuna, edhe nuk është shumë e rrallë që ata të bëjnë lëvizjen e parë. Po unë mendoj se arsyeja kryesore pse kjo ndodh është sepse kanë frikë nga refuzimi. Dhe mund të ndodhi shpesh që ti vete, yeah, i vete. Po si nuk je dakord me Morgazat, ke është shumë e turpshme që ti para shokëve, është shumë e turpshme që ti para shokëve të tu të vesh të ngasmosh një vajzë ajo të refuzoj. Shumica e njerëzve. Po më thuaj ti pra, qoftë ti s'ke turp dhe ti ke guxim të vesh të ngasmosh një vajzë ai tjetër ka turp, nuk vete ngasmos. Po që na goza duhet ta thush më valla, që i bëjnë ngacmimet me rrjetet sociale, nuk është se i bëjnë ajo tani, po vetë të ngacmoj ty Drini apo ngacmon vetë Drinin, si. Ne u ngacmuam të dy me si. Ah, po kush e di më mirë të mua vetë. Mos më shiko ashtu më blet tash. Drini s'më ka ngacmuar mua me sy gocë, nuk e di. Po se më di më mirë se si më ka ngacmuar mua se ta kam treguar si bisedë. Psikoza na e mashkullit. Ta kam treguar si bisedë. Gaz ti je më me eksperiencë se ne. Po se psikoza e mashkullit ekziston që po të shkoj ti ngacmoj, do më refuzoj. Po pra. Dhe do ndiem keq. Dhe e dyta, e dyta që është më keqja. Po ta ngacmojnë atë, kush e di kush shihet mbas asaj femre, mund të jetë një kriminal, një vllaj, një çuntese, një bagjanak. Dhe kjo po, nuk mendoj se është çështje frikës. Nuk ka ndonjë frikë, ne jemi nëpër, ne shkojmë nëpër klube. Ne shkojmë nëpër klube. Ti je këtu, kalon në fillim kalon gjoksi femrës, buzët, vitet dhe mbas gocës është mashkulli dhe të thotë, pse shikon ti kë?